Si çdo ditë kemi detyrën me shkrim edhe vizatimin ngjyrosje. Sot kemi fjalën rrushi. Kthej fletën mirë. Kështu Altis, fillo edukatori bashkojmë pikat. Si mësoi edukatorja. Bashkojmë pikat kështu. Bashkojmë pikat në rresht. Kujdes, po të vemi mbas pikave të edukatores, formojmë, mbaj mirë fletën, mbaj lapsin kështu bukur bukur, mbaj lapsin kështu, dora këtu ke fleta dhe fillojmë punën. Bashko pikat, po të ecësh mbas pikave formohet shkronja. Dale, bravo, vazhdo. Bravo Medina, ke mbaruar fjalën, po ngjyros. Dale. Po Belkiza, prit. Dale të shohim edukatoren. Bravo, Rajla e ka shkruajtur bukur. Dale, bravo dhe Alea ka shkruajtur bukur dhe po ngjyros. Bravo, jepi Amelia. Dale, bravo dhe Perla, prit të shoh edukatorja Perla. Bravo. Dale Joeli, ngjyros Joeli. Jo, nuk mbahet lapsi, kështu mbahet kështu. Kape mirë lapsin. Kështu, vazhdo tash. Dale, bravo dhe kjo e vogla. Riana, bravo dhe po nuk fillohet ke rreshti i fundit, fillohet këtu edukator, nga rreshti i parë ke i fundit. Noe, kujdes. Dale me edukatoren. Bravo Amari. Bravo dhe Vazhdo, bravo dhe ja t'jap edukatorja. Anajdi t'jap edukatorja. Bravo dhe Geri. Prit, Deoni, Anajdi edhe kush duhet marrë tjetër? Ja t'jap edukatorja tash edhe Belkiza. Edukatorja një herë detyrat si kemi marrë deri. Vazhdo Alkis, e mbrapa, vazhdo shkrimin, Alkis. Vazhdo, bravo Medina, bravo Belkiza, bravo Rajla, bravo Alea. Dale. Bravo dhe Amelia. Prit, bravo Perla, bravo. Bravo dhe kjo Rejana vogël. Dale, vazhdo. Mirë, mbaro shkrimin ti se do të bëjmë dhe ngjyrosjen. Bravo. Deri tash Noe me shkrimin. Vazhdo Rajdeni. Mirë, mirë edhe Anajdi vogël. Dale. Bravo dhe Ismaili, vazhdo Ismaili se do ngjyrosh edhe rrushin, kokrat. Bravo dhe Amari, dale, bravo Geri. Geri vazhdo Geri. Dale të shohim ky i vogli. Mirë, mirë, mirë. Bravo, deri tash jeni bravo.